Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto ka vejuar inspektimet në impiantin e trajtimit të ujrave të përdorura. Nga projekti që synon të rregulloj ujrat e zeza për t'i bërë të përdorshëm edhe në bujqësi, do të përfitojnë 342.000 banorë të kryeqytetit. Kjo është një vepër shumë e rëndësishme për Tiranën, ashtu siç e kemi shprehur edhe më përpara. Do të përpunoj ujrat e përdorura për rreth 342.000 banorë. Pra një projekt me rëndësi shumë të madhe për cilësinë e jetës së gjithë qytetarëve të Tiranës. Ministri Haxhinasto theksoi se punimet duhet të ecin me ritme të lartë, ndërsa i ka bërë apel kompanive se mos respektimi i afateve do të sjellë pasoja të rënda.